Einxhel Shkira pëson një lëndim. Einxhel Shkira, ish banorja e Big Brother VIP Albania, ende mbetet në rrethin më të komentuar që prej daljes nga shtëpia më e madhe në Shqipëri. Ajo është mjaft aktive në rrjetet sociale ku shpërndan pjesë të përditshmërisë së saj. Ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Së fundmi, Einxhel ka shpërndar një fotografi në Instastory-n e saj ku shihet se ka pësuar një lëndim të lehtë, por nuk tregon arsyen. Të marrin mësysh dhe të ndodh diçka, ishte mbishkrimi i fotografisë së shpërndarë nga Einxhel.